Po zyra e kryeministrit po shkrun ta sum pe lexon atë Alimira. Unë e di që shkrun të rëllavis, po jam të ru zyrën e kryeministrit, largë prej këtu. Zyre që s'haparesit kërlesovet se knus po më hapse security pse po shkrun ti strazhari e vet. Të rezor, në sukën se gorem jam të rëllavis. Hajt, pra mos i sigurim t'japë, shkojmë me thirrë që të kryeministrin, se po do me pa dikos. Të rëllavic kryeministri është shumë i zonën ka punë. S'ka ke be zonën ministrat se sen s'punon, a plot se të cita s'ka kaj, aty të lujtë solitare me letra. Thërë thuj po thirr një i nxofsëm. Se një pe komatone, ajo është djali dadës fot, dadën fot na jemi rrit bask, kemi hongër bask, me një luk pasul, kemi flet bask, kemi lujt pipidak bask, të kret bask, kallzoj, thuj po thirr daja feti. Okej, të rëllavic. Alo, kryeministër. Sërë më sti ka gishtin ves me fol. Ka ardhe që do një plak i vjetër. Nuk jam plak 53 vjeçar, nuk janë sëm. Po thot si jam plak 53 vjeçar i thyer në mosh. Faleminderit. Po thot e kam kryeministrin, ne pe kam nënën e kryeministrit, a se di. Po thot me nënën e kryeministrit kena hongër lug me një pasul. Kena hongër pasul me një lug të pasulit, po. Edhe po thot kena lujt pepe dag bashk, shka tjetër e të Bima mune, Kena lujt po thot kena flet bashk me nër jargon bashk kena flet po thot shka s'kena bo me nënën e kryeministrit. O, një pe kom nuk sana me ta, bima mu ves thot, o, Hasim. Am shërdhove be të rëllavis largo pe këtujt. Ku po del qaj zo? Ja, po thot s'pe njof. S'po më njef, vete thuj që të kus ta pa zonë murë, se nevocël, e ti ngre se ti nëpër tokë të bovija aty zak me to me shkru, hajt, vete kus. Kryeministër, po thot kush ta pa zonë murë që në vogël, në përabër që bëshe vija me të. Po thot vete kom zonë, edhe ky kryeministër atë të rëllavis, kë vete bën senet. Vete bën senet, e mos e pas ka zonë sto vet, kur ja patën të ratë guxën të livadhet e lagë, sta atje poshtë të lujt guxa, kus ja ka mojt guxorin, si me shku breska breskanit e atje poshtë, kallzoj kus ja ka marrë guxorin, hajt, hajt, vete. Po thot kryeministër, kush ta pa të ratë guxën të livadhet? Jo, be, kus ta pat mojt guxorin, jo guxorin se guxin e ka të ratë ata poshtë, që në kontrollës Po thot, kush ja ka mojt guxorin se guxin ja kanë të ratë ata të mollës poshtër të livadhet e lagështa. Kus? Kush? Daja vete po kus? Vet, po thot, pa shapa bën te. Vetë të li Po të rëllavis, kjo kryeministër, kë këti nuk bën mja kry punë, kë sheret e dojt. Kë vetët mi kry punë. Po vetë sa kryeministër. Hasim. Rëtë, po më shurdhem vetë, po ta zdërit e shpurt, më së piska të. Nuk ka të më njoftë, Nuk ka të të njoft vetë që mund me shku të rëllavis, se shleja renin tjetë këtu nëse këtu ka punë kryeministër. Po bese ky Paskalin kryeministër aty. S'po të njoh be hajt largo prej këtujt. Për para më ka njoft mirë, po tas ti pas ka qiti, pas ka vjerë kep, nalë, ti pas ka rrit në një, hajt se një, Ti hajt. pas ka ndërëshu, hajt të rëllavis, hajt e pa vetën. Po s'koj një herë të afeti, në si, me apet se vjen doja apet, hajt me Hajt tira. tëng, ditën e mirë. Tëng, tëng. Të rëllavis telefoni, ka be, këtë dy telefonat bëj kanë. Dy të po bëjnë. Alo, Ban Ki-moon, që Hashim Thaçi, a jeni mirë? Daj, mirë jemi. O, nuk po tham ty ban, daj, se ti e din nuk e kam nanën Japong. Respekt, merre dojën. Ama të rëllavis. Por, përshëndesim, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe Washingtoni zyrtar. Respekt! Të rëllavis, heq kërë gjasë të të një e kë Ban Ki-mooni. Ama Ban Ki-moonin, merre dojën, Trullavic. Merre rëllavis. Andaj, edhe herë, përshëndesim Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Washingtonin zyrtar. Respekt! Jam Shejla Dojës të rëllavic. Andaj, po, edhe në këto momente përshëndesim edhe Vjenën zyrtare, aty ku filluan, mbaruan dhe u shterën bisedimet për Kosovën, për qytetarët dhe për rajonin. Respekt! Andaj, në këto momente i dërgojmë edhe një SMS shenjë respekti dhe faleminderimi Zotit Jakup Krasniqi. Shkoj, send. Respekt. Oj, zoti kryeministër. Me mirë dita të rëllavic. Mirë dita, mirë dita, po kryeministri më das të osë këtu. Kryeministri nuk ka këto të rëllavic, është shumë i zonën me punë, nuk ta mere menja sa punën e ka, nuk ka këto pasha babën tem. Me liqe musknit, mi kanë qitë ca të sumo të punu. A më veç Sa kërkush nxera janë- këtu i pas kalon, veç aj s'ka Po, këtu. po, ve, dul me kryni punë, që shtu, me punë, njeri kërtjen me punë, i arran këtë senet. Po, ca stos, po dhe unë erdha me një farë pune me ti. Farë pune? Po për një farë tenderi, një farë tenderi. Të majmë, bit mëdhajve asi. Para senderit të rëllavit. Po të ndërë 100.000 eurove, s'ka po kuptën që si 100.000 euro, ka dalë kryeministër. Pedon kryet kryeministër, me respekt paç. Puna... Ore nëni, ore nëni, që kryeministri? Kryeministri me Po. thotë. Faleminderit shumë di kryeministër, po atë ulmi dikun se E pim nga një kafe. Ullë të rëllavit edhe blen tenderin edhe pe pi një kafe edhe që të kryem punë. Shpejt gjatë ma betë. Po, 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 po ku jebe kryeministër që jam të të lyp me ciri e pisë, pa zonjë, po. Isha në një takim me palë, e pata edhe vetë. Qysh ve ke nis me moj takime edhe nëpër podruma, tash se kemi një bazë zyre të... Po, po, kam ri, kam ri, mirë, so. Për ca tender, sy s'pja bojmë. Tenderi është 100.000 euro. Është një çmim i shkëlqyeshëm, i respektuar. 100.000 euro. 100.000 euro. Jo, ma i shkëlqyeshëm s'ka kumbe, po... Po, pak më lirë me të kryeministër me kësyrë të thyzë, mi dato pare, me një... Ha, tri të të sfatve. Respekt, edhe për të të fat, edhe për ty. Daj, ti je daja e? Po më pasa dojen, po më në më das mi dhëmë 30 euro me blekit para harti me numë të grye, më të maskue, më të ndrece, kejt për me orë me po nipin tem, mu kanë cëru syt me po. Qyzve nipë se da, mirë ja ke punu me dojen, pasa zotin ti ki trasigimi ke ka dojve për me rajt, knacë. Nic për dallavergji nuk ju ke ga bas mirë dojve se ta ftof doja. Por daj, kishe orë për ndonjë tender. E ju e dini që tenderi nuk shkon ndryshe, kush ti qet paret e merr, s'ka dallavere. Respekt, gjithkujt, rësi askujt, asnjë cent.